Policia e Kavajës ka arrestuar tre personat e shpalur në kërkim për plagosin e sekretarit të degës së PD-s në Kavaj, Bledar Okshtunin. Ndryqim Jonuzi u prangos bashkë me dy bashkëpunëtorët në konflikt, Dorian Troplini, drejtori policisë bashkjake, dhe Markel Shtylla, policë bashkjak. Ata u kapën në periferi të Kavajës, ku ishin strehuar në një banesë të pabanuar. 45-vjeçari Jonuzi, i njohur ndryshe edhe me mbiemrin Tahiri, akuzohet për dy vepra penale, armbajtja pa leje dhe plagosja e rënd me dashje, ndërsa Troplini dhe Shtylla për moskallëzim krimi. Gjatë marrjes në pyetje, Jonuzi i tha hetuesve se 27-vjeçari Bledar Okshtuni kishte bllokuar rrugën me makinë në një kohë që ishin duke shkuar për në xhami. Të njëjtin qëndrim kanë mbajtur edhe dy të arrestuarit e tjerë. Dy ditë më parë, Ndryqim Jonuzi plagosi me pistolet në këmbë Bledar Okshtunin brenda zyrës së Partisë Demokratike. Jonuzi është person me precedent të mëparshëm penal, i dënuar në Itali me 8 vite burg për vrasje.